krimiron në Saran godit i për vdekje bashkëshorte në baba i ti kishte vrarë tre gratë e ti. Dramat e familjes Islamaj në fshatin Shalës të Sarandës duket se kanë piknisjen vite më parë. Origjina e tyre është nga fshati Markat i bashkisë Konispol pa kilometra larg Shalësit. Hyso Islamaj 69 vjeç, i cili dyshohet se vrau bashkëshorten e tij më së pat në orët e para të mëngjesit, njihej si person problematik nga bashkëfshatarët e tij. Por më tepër se kaq, krimi i familjes duket se i ka rënë më të thella në këtë familje. Babai Huso Islamaj, i njohur në fshat si Xhevicene, është dyshuar më parë për të paktën 3 vrasje, dhe të treja kanë qenë bashkëshortet e tij. Njëra nga bashkëshortet e ka vrarë duke hedhur në grop të gëlqeres, tjetrën e ka vrarë duke hedhur në pus, ndërsa tjetrën e ka mbytur në lum. Duke çuar në 3 numrin e viktimave, ai njihej si njëri dhunshëm në fshat, duke kryer edhe veprime shtazarake ndaj bashkëshorteve.